A do t'jemi më të sigurt, më të fuqishëm dhe më mirë duke punuar së bashku në një Evropë të reformuar apo jashtë saj? Kjo është çështja. Në 23 qershor, Mbretëria Bashkuar do të mbajë referendumin për të vendosur nëse do të mbetet ose jo anëtare e Bashkimit Evropian. Kryeministri britanik David Cameron është pro mbetjes në BE, por gjysma e partisë së tij konservatore dhe Partia për Pavarësi e ekstremit të djathtë udhëheqin fushatën për daljen nga bloku evropian. Përshëndetje të ndëruar shikues, po takohemi në emisionin Ekspoze të Radios Evropa e Lirë, i cili çdo javë vjen te ju me tema të përzgjedhura nga zhvillimet më të rëndësishme në botë. Ka mbetur më pak se një javë deri te referendumi që do të përcaktojë të ardhmen e Britanisë së Madhe në Bashkimin Evropian. Me fjalime të përditshme politike, zyrtarët nënvizojnë pasojat e tmerrshme që mund të ketë largimin nga BE-ja ose të ardhmen e ndritur që mund të sjellë një gjë e tillë. Britania është bërë pjesë e Bashkimit Evropian në vitin 1973. Kjo marrëdhënie ka pasur uljet dhe ngritjet e saj. Mbajtjen e referendumit më 23 qershor, Kamerun e ka premtuar në vitin 2015 në kuadër të fushatës parazgjedhore. Kjo ka qenë edhe kundër përgjigje e tij ndaj rritjes së mbështetjes popullore për Partinë Britanike të Pavarësisë nga ekstremi i djathtë. Kamerun ka shpallur datën e referendumit në muajin shkurt pas rinegocimit të marrëdhënieve me Bashkimin Evropian. Marrëveshja me BE, e cila do të hyjë në fuqi me njëherë nëse Britania mbetet brenda blokut, përfshin të drejtën e ligjvënësve britanik për të blokuar rregullat e padëshiruara të BE-s. Duhet ju them se nëse e doni këtë vend, nëse dëshironi që atje të fuqishëm në botë dhe nëse dëshironi që njerëzit tanë të jenë të sigurt, antarësia në Bashkimin Evropian është një nga mjetet, që na ndihmon të arrim këto gjëra. Të dyja kampet përdorin sigurinë dhe ekonominë si fusha mbështetëse për argumentet e tyre. Kampi që do daljen e Britanisë nga BE-ja thotë se vendi do të jetë më i sigurt jashtë blokut, sepse do të ketë më shumë kontroll mbi kufijt e tij. Një nga euroskeptikët më të zëshëm është Boris Johnson, ish-kryetari i Londrës dhe kandidati i mundshëm për të zëvendësuar David Cameronin në krye të Partisë Konservatore. A mund të fitojmë 23 qershor? Po, mundemi. Kampi i prodaljes nga BE-ja ka fituar terren javëve të fundit duke bërë fushat kundër të huajve, por Johnson ka ngjallur polemika me deklaratën se BE-ja po ndjek rrugën e Hitlerit dhe të Napoleonit duke bërë përpjekje të krijojë një supershtet evropian. Në anën tjetër, kampi i prombetjes në BE-ja ka marrë mbështetjen nga udhëheqësi i vendit më të fuqishëm në botë, presidenti i Shteteve të Bashkuara, Barack Obama. Shtetet e Bashkuara duan partnerin një mbretëri të bashkuar të fuqishme e cila është në pozitën e saj më të mirë kur ofron ndihmën e saj për të udhëhequr një Evropë të fuqishme. Shumë votues thonë se nuk e dinë se kujt i besojnë. Sondazhet opinionit këtë javë të publikuara nga agjencia Reuters i kanë treguar euroskeptikët në avantazh me 47% kundrejt të tjerëve me 40%. Lidhja politike 43 vjeçare në mes të Britanisë së Madhe dhe Bashkimit Evropian asnjëherë nuk ka qenë shumë e fuqishme, pasi qëndrimet politike të Londrës rregullisht janë krahasuar me besnikërinë e treguar ndaj Washingtonit. Britania gjithmonë e ka parë BE-n vetëm nga interesi ekonomik, pasi bizneseve britanike u ka ofruar qasjen në 500 milion konsumator dhe një treg të përbashkët në vlerë prej 16.6 trilion dollarësh në vit. Kreu i eurozonës Jeroen Dijsselbloem ka thënë se dalja e mundshme e Britanisë nga BE-ja paraqet njërin nga rreziqet më të mëdha për ekonominë evropiane në afat të shkurtër. Si pas mendimit tim, dalja Britanisë nga Bashkimi Evropian është rrezik në këtë moment dhe në afat të shkurtër njëri nga rreziqet më të mëdha për ekonominë tonë. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk në anën tjetër ka thënë se dalja e mundshme e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian do të kërcënojë qytetërimin perëndimor politik. Ka frikë se vota për largim nga BE-ja
Do të rrisë forcat anti-evropiane në kontinent të cilat tashmë kanë marrë vrull në Hollandë, Belgjikë e Austri. Fushata në Britani të entën është ndërprerë për shkak të vrasjes së deputetes britanike Jo Cox. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes. Ju vazhdoni të na përcillni në emisionet e radios, në faqen tonë të internetit evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale, Facebook e Twitter. Miru takofshim të premtën ardhshme.